Ambasada Gjermane në Kosovë bëri sot një përmbledhje të vizitës së ministrit gjerman të mbrojtjes Boris Pistorius, duke konkluduar se ai pati një vizitë të suksesshme në Kosovë. Gjermania mbetet partneri palëkundur i Kosovës dhe një mike e ngushtë, duke ripohuar mbështetjen për integrimin evropian të Kosovës. Megjithatë, ministri kërkon kujdes nga qeveria e Kosovës në veprimet e njëanshme, duke theksuar rëndësinë e adresimit të çështjeve përmes dialogut të udhëhequr nga Bashkimi Evropian, citon ambasada.